Gjatë këtij viti, fermierët e Devollit janë përballur me vështirësi të shkaktuara nga moti i paqëndrueshëm. Në fshatin Baban, fermierët thonë se nuk kanë arritur të nxjerrin as koston e prodhimit, për shkak të breshërit dhe thatësirës së herpashershme. Molla, fasulja, por edhe perimet u dëmtuan në masën mbi 50% nga breshëri i muajve të fundit, ndërsa gruri, edhe pse nuk pati dëmtim, nuk po gjen treg. Si vita zjetë, ca thatësira, ca breshëri edhe zero. Kësha 5-2 mollë, ira breshëri, zmeti që fare. Jemi shumë dobët, as gjysma që kemi, 23% breshëri, na i preshë. Dhe temperatura? Edhe, thatësira. Gruru po bëjmë me sa të mbjellë të ashi, e kemi me, jo me 2 mendje, po me... Në 4 mendje. Dovë kjo cena i kostua shumë. Vete kilje grurit, nuk e arin ati që shpezojmë neve. Si vjet nuk dojnë më mirë se na dëmtovi shumë breshëri. Tërë fshatarët janë të pak kënaqur si vjet. Edhe pak fasulje që kishte, ra edhe pazari. Të gjendur për balë vështirësive banorët e fshatit Baban, pohojnë se nga i gjithë dëmi shkaktuar nga breshëri, nuk kanë marrë asnjë dëm shpërblim nga shteti, edhe pse ekonomia e kësaj zone varet tërësisht nga bujësia dhe blegtoria.